ما جون فورکوچ کریدیتا اپون بروا کنترل یعنی ماش شتو بوکا دومی هون بروت ای کی میشید ما موت میشید ای شاس چ دو ویل بده بلا امی دو سوپا سادوت سادوت دیت نمیه تونگا با جون یاد میه Hande. Ha tartina. Makan rumah Zidan. Çabuk flash at ayat telefon. Bir telefon dikkat reş. Këtë telefon t'yja? Ua ma një t'izë, se shky ma gjunin më rrëgjit në brëm duke t'ngaro. Jo, bë t'as ma gjunin së në gjësë, së bas ma praman ma gjunin. Ku shërtaj? Bërna, dame ma më telefonin si me rrëgjove këtë përët. Halo, a ma një, ua ki zëtë a shila t'jo ka, shë telefon a ma nëtë, këta ma si jem jo, a ma nëtë bima. O, së në gjë, jera në nësë rizat, zotit asë kërkom, hec. Po ma më buri fërë telefoni jem o. O, jeran, gabimisht ki thirë. Po, a? Ngë mu. Kape thyrë me nej buk qeter. Aj! Puta poshën! Andi! Që është farë telefoni bona me 30 cent? Në fakt libra jëm? Mua! Lëshë! Alo? Ku po bakë suzë jëmë? Bra!